Sot kemi nisur në degën Elbasan, po dhe në degët tjera qarkut Elbasanit, procesin e konfirmimit të kandidatëve nga antarët e partisë. Procesi ka nisur në orën 10, si shikoni ka një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të antarëve të partisë, edhe eksperienca në qarqe tjera ka treguar një interes të jashtëzakonshëm të qytetarëve dhe antarëve të partisë për të përfshirë në këtë proces. Partia Demokratike është aktualisht e vetmja parti që po përzgjedh kandidatët në konsultim me antarët e partisë, duke treguar një model dhe një shembull të jashtëzakonshëm në vendin tonë. Uroj shumë që edhe partitë tona kundërshtare të ndjekin njëjtin model për përzgjedhjen e kandidatëve, duke pyetur qytetarët, duke marrë mendimin e tyre, sepse një përfaqësues i zgjedhur nga qytetarët është përfaqësues që punon në interes të tyre. Apeli im për kundërshtarin ton politik, edhe këtu në Elbasan, është që të heqë dorë nga përzgjedhja e kandidatëve në bashkëpunim me krimin organizuar. Keni parë listën e Elbasanit, jeni të kënaqur, mund të ishte më mirë kjo listë? Sigurisht që gjithmonë ka vend për përmirësim, gjithmonë ka vend për më shumë emra se sa që janë përzgjedhur nga komisioni i vlerësimit të kandidatëve, aq më tepër për Elbasanin, i cili ka kapacitete dhe burime njerëzore të jashtëzakonshme. Lista është e denjë, është listë që përfaqëson qytetarinë e qytetit të Elbasanit, dhe unë jam i bindur që edhe pas konfirmimit apo kontestimit që do të bëjnë antarët e partisë sot, lista finale që do të prezantohet degës Elbasanit, qytetarëve të Elbasanit, por dhe gjithë qytetarëve të qarkut të Elbasanit, do jetë një listë e denjë, ekipi më i mirë, ekipi i fitores së Partisë Demokratike. Faleminderit.